Flasim për një figurë të njohur, ish zëvendës ministër, Rovena Volta, e cila ka marrë para, sipas asaj që thon dokumenta spakut hetimet, për të punësuar dikë. Çfarë elementesh ka? Është në arrest shtëpie. Çfarë kemi arritur të mësojmë gjatë ditës së sotme? Në fakt është një hetim i nisur disa kohë më parë nga prokuroria posaçme kundër krimit e korrupsionit, prokurori Klodian Brau. Janë disa përgjime të cilat kanë ndihmuar prokurorinë posaçme të arrijë në dyshimet arsyeshme të bazuar në prova për një shpërdorim detyre dhe ushtrim ndikimi të paligjshëm. Paktën si pas burime për reporterizion pran SPAK, dyshohet se zonja Voto ka marrë 2000 euro duke i premtuar një punësim shtetases Florinda Beu, mos gaboj, bëhet fjalë për shtetasen Florida Beu, e cila në përmjet njohjes Majlinda Hasani, një avokate në qytetin e Durrësit që rezulton një marrëdhënie shoqërore e i zëvendësministrës, do të punsoj në administratën civile, por edhe në kategorinë e shërbimit civil, që ka është një pozicion pune që zor se teq dikush, pra është një pozicion i sigurt, pra kategoria e shërbimit civil. I ka marrë apo jo 2000 euro zonja Voda, pritet në fakt një reagim i saj. Ajo ka qenë një njeri me një pozicion publik dhe një profil mjaft lart, komunikime me mediat po ashtu e ka patur. Disa prej mediave kanë tentuar të kenë një kontakt me zonjën Voda, e cila është shprehur se në këto momente nuk do të ketë një reagim. Maksimumi ditën e premte ajo do dalë para gjykatës së posaçme kundër krimit e korrupsionit për t'u njohur me masën e sigurisë dhënë saj në mungesë dhe ekzekutuar mbrëmjen e djeshme, por a është gjithçka 2000 euro, si ka arritur të vetë pak në lëvizje për këtë rast konkret do mbetet për t'u parë, por kujtoj që prej disa kohë zonjën Voda nuk është më në pozicionin publik. Ajo lëvizin nga Ministria e Brendshme u vendos disa kohë koordinatore dhe situatës emergjente të tërmetit në qytetin e Durrësit dhe qarkun e Durrësit. Ne kemi pasur një intervistë me të edhe nga studio e bashki, edhe nga zyrat e bashkisë Durrësit, kur ajo menaxhonte situatën e emergjencës civile. Gjithsesi, ai ka marrë zonja Voto këto para, më mirë se ajo askush nuk ditë përgjigjet, por do duhet të kuptojmë se çfarë fshihet pas këtij hetimi, a ka një rast i cili është ende më i madh apo është gjithçka deri këtu. Ajo çka mund të konfirmoj është se Florida Beu, edhe pse dyshohet se ka paguar një sasi prej 2000 eurosh, nuk është punësuar në shtet, pra mbetet për të parë edhe roli i zonjës Voto deri ku ka arritur ushtrimi ndikimit të paligjshëm, por nga ana tjetër SPAK shprehet se gjithçka ka qenë kur zonja Voto ka qenë në postin e ish-zëvendësministrës. Por prej atëherë deri më sot që kanë kaluar disa muaj, pse sot ky vendim, mbetet ende një pyetje për të zbardhur edhe nga ne mediat, por ajo çka mbetet për të ndjekur është komunikimi i masës së sigurisë i cili pritet të jetë brenda ditës së pritme të premte këtu në gjykatën e posaçme kundër krimit të korrupsionit. Ndërkohë ne nuk dimë pra bëhet fjalë për përgjime apo si çfarë provash ka në dispozicion dhe si është komunikuar mes palëve, pavarësisht se ju thatë që pretendimet janë për 2000 euro për të punësuar, por nuk rezulton pra që të jetë punësuar në radhët e administratës, zonja e cila pra pretendon të paguan të këto para. Mirë, ka ikur edhe sinjali Arsenit. Mirë, dhe është atë duhet a përshëndes? Jo, jemi rikthyer. Arsen? Jemi sërish. Ajë, përsa i përket mos ndikimit, mbetet për të parë nëse është penguar nga institucionet e zbatimit ligjit si prokuroria apo ndonjë institucion tjetër, apo ka lidhje më pas me lëvizjen nga detyrat e zonjës Voto, por të paktën SPAK shprehet se tashmë edhe me provat e depozituar në gjykat, këto para janë marrë. Gjithsesi do duhet kuptojmë nëse janë marrë vërtet apo jo dhe në çfarë mënyrë janë marrë, pasi të paktën sipas prokurisë së posaçme kundër krimit të korrupcionit, Majlinda Hasani me funksion dhe me profesion avokate ka qenë ndërmjetësi ndërmjet Florida Beu dhe ish-zëvendësministrës. Arsen, falenderoj. Nuk e di se do të ketë të tjera detaje, do jemi sërish së bashku për dosjet të cilat janë të ndjeshme, por që kanë dhe informacione të rëndësishme. Për momentin e përshëndetemi. Ikën kolegu Arsen Rusta, pasi ka razuar këtë çështje.